Partia Demokratike mblodhi konventën zgjedhore për të prezentuar programin qeverisës, me të cilin do të garoj në zgjedhjet parlamentare të 23 qershorit. Ti shok i autobusit, ti shok në autobus, duhet të them dy fjalë. Në Shkodër u the shkodranve se janë dërtuar gjithsej 600 km. Po kur Shkodra qeshi dhe u tall me ty dhe të përgjigj se nga ura e drinit në firë, gjerë në Velipoj, nga Vërmoshi, gjerë në Puk, Gojan, vetëm në këtë qarë, janë dërtuar 1900 km rrugë nga autobusi ytë. Shpike shifrën tjetër, 1500 km rrugë. Njëran, i shkret, i padishëm, asgjë nga punë shtetërore. Nën kryetari Demokrat Astrid Fatosi, por dhe ministra e kandidat për deputet të forcës politike në qeverisje prej 8 vitesh, u ndalën në arritjet që si pas tyre kanë ndryshuar realitetin në vend dhe prekën sektorët që janë prioriteti së djathës nëse fiton një mandat të tretë radhazi.